Mendoj se kjo kthesë historike është për shqiptarët e Maqedonisë, ndërsa emocionet, atmosfera nuk mund përshkruhet, ndodh një herë në histori, e kemi pritë që moti, andaj kjo atmosferë mund përjetohet, prandaj e ftoj çdo shqiptar le turnon le të merr pjesë në këtë festë kombëtare, sepse vetëm në atë mënyrë mund të jetë pjesë e këtij projekti. Zotëri Husseini, si e përjetoni ju si kryetar komune ardhjen e Skënderbeut me Zajaz pastaj në qeshin e Shkupit? Po është një ngjarje, një ditë e rëndësishme historike për gjithë popullin shqiptar, po ashtu edhe për qytetarët e komunës Zajazit. Është një nder i madh që ne sot të presim kustin dhe përmendorin e Skënderbeut. Veliu këto momente si një nga ideatorët kryesorë të këtij projekti të madh kombëtar. Projekti i madh kombëtar realizohet nga gjitha gjeneratat tona nga viti 68 deri në vitin 2001, e cila u finalizua më në fund me luftën heroike të ushtrisë shqiptare kombëtare dhe në përkrajet e kombit shqiptar, këtu pjesë e kombit bashkëshqiptar kudo që ndodhet. E përjetojmë si njërën nga ngjarjet më të mëdha të kombit, sepse Gjergj Kastrioti Skënderbeu vjen pas 6 shekush në viset ku ai ka luftuar kundër perandorisë osmane më të fuqishme në atëherë në Evropë dhe në botë, dhe ka ngallënyer dhe ka lënë gjeneratat pas që ta realizojnë programin kombëtar. Shkupi ka qenë kryeqendra e vilajetit të Kosovës, Shkupi ka qenë kryeqendra e Dardanisë, edhe Shkupi është qyteti kryesor ku Skënderbeu është dashur ta ketë përmendorin e vet që më herët. Dhe është një festë shumë e madhe për të gjithë ne shqiptarët, sidomos shqiptarët në këtë anë të kufinit të Shqipërisë, që dikur shkonte në burg pse përmendte fjalën Skënderbeu dhe tash ja që Skënderbeun do ta kemi në përjetoni ju këto momente si historian? Janë mjaft emocionuese, sepse pas shumë kohësh, kur dikur Skënderbeu ka qenë në kalan e Kërçovës, tash rikëthehet, por kryesisht rikëthehet në qytetin apo kryeqytetin e vjetër të Dardanisë dikur.